Edukimi i fëmijëve. Fëmia është si brumi, sa më i butë të jetë brumi, aq më lehtë dridhen petët. Po kështu edhe fëmia, sa më i vogël të jetë, aq më mirë zhvillohet, formësohet, edukohet dhe perfeksionohet. Edukimi i fëmijës është alfa dhe omega, fillimi dhe mbarimi i detyrimeve që kanë prindrit në këtë ekzistencë njerëzore, të cilën e sjellin në jetë me bashkëpunim hyjnor. Nuk është keq të planifikojmë jetën tonë, të bëjmë plane për sot dhe nesër, për veten dhe për fëmijët tanë, po gjë më e rëndësishme dhe më e saktë është të kërkojmë Perëndisë të bëhet vullneti i Perëndisë në jetën tonë. Lërini fëmijët të shikojnë televizor, por bli një program të tij për të parë se çfarë filmash duhet të shikojnë, pra nëse janë të përshtatshme apo të papërshtatshme. Fëmijët lidhen me njëri tjetrin kur kërkojnë të bëjnë punë ose të kujdesen ose mbushullojnë vëllain apo motrën e tyre të vogël. Ai që nuk e njeh shkopin e tij, nuk e do fëmijën e tij. Kur një antar i familjes son, për shembull një nga fëmijët tanë rrezon një vazo nga tavolina dhe e thyen, zakonisht ne zemrohemi. Nëse në atë moment, në momentin kritik pra, me një lëvizje të ngritjes son psikike tregojmë mirëkuptim dhe arsyetojmë dëmin, e kemi fituar edhe shpirtin ton dhe shpirtin e tjetrit. Dhe kjo është e gjithë jeta jonë shpirtërore. Me një lëvizje pra, të lartësisë son përmes provave të dhëmbjeve, nga indignata e egoizmit, të kalojmë të kuptimi i dashurisë. Unë shoh që fëmia mund të gabojë në këtë zgjedhje profesionale, por do të ishte krim nëse do ta humbisje fëmijën tënd për të mos pësuar një dëm financiar. Një vëlla më tha këtë për një familje kur më të madhe nga dy vajzat që kishte të ndonte djalli, e vendoste të bënte shumë dëm brenda shtëpisë, duke thyer sende të ndryshme edhe jashtë shtëpisë duke hedhur gur e gjëra të tjera. Shkoi vëllai bashkë me filanin, fëmijë shpirtëror i Erondit edhe ai, në shtëpinë e tyre, por filani nuk arriti të ndihmonte në asnjë gjë tjetër përveç ajazmave që u bënte dhe këshillave që u jepte. Kështu vëllai thotë Erondit dhe e pyese si të veproi për të ndihmuar këta njerëz. Atëherë Erondi thotë vëllait: "E di biri im sa i fuqishëm është ky demon që ka brenda ti ky fëmijë? Mund të përmbys një kamion të madh të ngarkuar me gur. Dhe a e di se kush e ka faj në këtë rast?" "Jo," i thot vëllai, "fajin e kanë prindrit e tij, sepse i treguan shumë dashuri motrës së vogël dhe tjetra e kishte zili. Dhe në këtë pikë të dobët, kur e gjeti Satanai e mundi dhe tani po bën këto gjëra." "Dhe tani çfarë duhet të bëjë Erond?" e pyeti sërish vëllai. "Tani nevojitet shumë lutje dhe t'i shfaqin shumë dashuri që të shërohet. Bëj kujdes, sepse tregon dashuri shumë të madhe dhe të veçantë ndaj njerit prej dy fëmijëve të tu dhe vazhdimisht merresh me të për shkak të dobësisë. Por me këtë qëndrim, ke shkaktuar trauma serioze shpirtit të fëmijës tjetër të vogël dhe ai ka zili. I janë krijuar probleme të mëdha psikologjike dhe nëse nuk kujdesesh për të tani, do t'i bësh dëm të madh dhe ti do të kesh përgjegjësinë. Pra, ki kujdes çfarë bën." Nuk duhet të përkëdhelim një fëmijë para një tjetri, ata kanë zili. Vinë këtu qindra prindër dhe me lotë në sy më lusin, t'i ndihmoj fëmijët e tyre sepse disa merren me drogë, të tjerë me shoqëri të këqija, të tjerë i shajnë, kërkojnë para, i kërcënojnë, madje i rrahin. Por, kur i pyes, ju çfarë bëni tani për të ndihmuar këto krijesa të mira? Më përgjigjen pothuajse në mënyrë stereotipe, se nuk mund të bënin asgjë sepse dolën jashtë kontrollit të tyre sapo bën adoleshent. Kjo pritej, ju them. Pasi i keni lënë gjithë vitet e fëmirisë dhe i keni pritur që të vinte adoleshenca për të marrë me fëmijët tuaj, është e natyrshme që të keni këto rezultate. Jeta shpirtërore është një mister, e njëjta gjë edhe në familje. Ashtu si një gusar mund të dëmtojë trupin tënd, kështu edhe dikush që ka ligësi mund të të bëjë dëm në shpirt përveç se kur ke shumë dashuri. Dashuria të fortifikon, është si izolim, nuk e lejon fuqinë e keqe të vitë ti, por kokforcia lind kokforcin. Kur një nën ka dobësi, çfarë do që ti thot fëmijës, ai do të shkojë dhe ta bëjë atë që ia ndalon. Por nëse nëna ka butësi dhe dashuri,
fëmia nuk do ta bëj. Gjerondi i tha një pediatri, si ekzaminon fëmijët? Ja kështu, edhe po shpjegon të mënyrën. Dëgjo se çdo të them, thot Gjerondi. Në momentin që ekzaminon çdo fëmijë, bëj nga brenda një lutje të nxehtë me dashuri. O Zot Jezu Krisht, mëshiroje shërbëtorin tënd. Dhe duke thënë këto, Gjerondi merrte frymthell, hapte duart. Ja kështu, me zemër të hapur lutu për çdo fëmijë. Është një shpirt i vogël që e dërgoi Zoti në duart e tua. Dhe ndërsa do ta mbështesësh dorën tënde në kokën e tij të vogël dhe do të lutesh nxehtësisht brenda teje, Hiri Zotit do të derdhet në shpirtin e fëmijës. Të gjitha këto në mënyrë të fshehtë, nuk do të kuptojnë asgjë të tjerë. Do të japësh ilaçet që thot shkenca jote, por në fund Krishti do ta shërojë fëmijën për të cilën lutesh ti dhe prindrit e tij. A e beson këtë? Njëherë tjetër Gjerondi i tha, të bre në rutina dhe harron, more, përqendrohu te Krishti dhe ofroja Krishtit këto krijesa me lutjen tënde, ti shintërosh ato, e pe, Krishti shëronte duke përdorë në mënyrë të prekshme, ose kapte dorën, ose prekte sytë, gjuhën, kështu bëje dhe ti, duke mbajtur në krahët e tu fëmijën e vogël, ose duke kapur dorën një të rituri, me lutjen tënde të fortë dhe të nxehtë drejtuar Krishtit, jepu hir perëndie. A nuk bën të njëjtën gjë briftin çdo mister, që të vijë hir i shpirtit shenjtë, vendos dorën e tij në mënyrë të dukshme mbi kokën e tij që rrëfehet, që i rotoniset, që martohet, që pagëzohet e tjerë. Lutja është një fuqi mistike që transmetohet mistikisht në shpirtin e tjetrit. Fëmijët me lëvdata të vazhdueshme nuk formohen shpirtërisht, ata bëhen egoistë dhe lavdidashës. Ata do duan që gjatë gjithë jetës së tyre të lavdërohen vazhdimisht nga të gjithë, edhe nëse u thon gënjeshtra. Fatkeqësisht sot të gjithë kanë mësuar të thon gënjeshtra dhe lavdidashësit i pranojnë ato, janë ushqimi i tyre. Thuaj, qoftë edhe një gënjeshtër, qoftë edhe ironi, thon ata. Perëndia nuk e do këtë gjë. Perëndia do të vërtetën. Fatkeqësisht këtë nuk e kuptojnë të gjithë dhe bëjnë krejtësisht të kundërtën. Fëmijët, kur i lavdëron vazhdimisht pa dallim, i tundon djalli. U ngre egoizmin dhe të mësuar që në fëmijëri me lavdërimet e prindërve dhe mësuesve, mund të përparojnë edhe në arsimim, por cili është përfitimi? Në jetë, ata do të rezultojnë egoistë dhe jo të krishterë. Egoistët nuk mund të jenë kur të krishterë. Egoistët duan gjithmonë që të gjithë i lavdërojnë, të gjithë i duan, të gjithë të thonë fjalë të mira për ta, diçka që nuk e dëshiron Perëndia ynë. Kisha jon, Krishti ynë. Feja jon nuk e do këtë mënyrë këtë sjellje, për kundrazi, do që fëmijë ta mësojnë të vërtetën që në moshë të vogël. E vërteta e Krishti tekson se nëse e lavdëron një njëri e bën egoist, egoisti është konfuz. Është ai që udhiqet nga djalli dhe fryma e keqe. Kështu, duke u rritur në egoizëm, puna e ti e parë është të mohoj Perëndin, të jetë një egoist, i pa përshtatëshëm në shëqëri. Duhet ta thuash të vërtetën që ta mësoj njeriu, për ndryshe mbështet në ignorancën e ti. Kur i thua të vërtetën tjetrit, a i ndërgjegjësohet, i kushton vëmendje, i dëgjon të tjerët, përmbahet. Kështu edhe fëmijës, thuaja të vërtetën, qortoj që të kuptoj se ajo që bën nuk është e mirë. Çfarë thot Solomoni i urtë? Ai që e kursen shkopin e urren birin e vet, dhe ai që e do birin e edukon me zell. Por jo që ta rrash me shkop. Atëri kalojnë kufi dhe ndodhe kundërta, duke lavdëruar fëmijët tanë që në moshtëre ne i qënë drejt egoizmit. Dhe egoistin mund të talësh, mjafton të i thuar se është i mirë, të i frysh egoizmin. Dhe a i të thot kështu, a i që më lavdëron, a i është i mirë. Këto nuk janë gjëra të sakta. Me që njëri u rritet në egoizm, fillojnë konfuzionet, brënda ti, vuan, nuk di çfarë të bëjë. Shkaku i çrregullimit mendor është egoizmi. Këtë gjë edhe vetë psikiatrit, nëse e studiojnë, do të zbulojnë se egoisti është i sëmur. Ne kur nuk duhet t'i lavdërojmë dhe t'i lajkatojmë bashkë njerëzit tanë, por t'i udhëzojmë drejt përulësisë dhe dashurisë së Perëndisë. Dhe as ne nuk duhet të kërkojmë të na duan duke i lavdëruar të tjerët. Të mësojmë të duam dhe jo të kërkojmë të na duan. Ti duam të gjithë dhe të bëjmë sakrifica të mëdha sa të mundemi, pa interes
për të gjithë vlezër tanë në Krisht, pa pritur lavdërime dhe dashuri prej tyre. Ata do të bëjnë për ne atë që thot Perëndia. Nëse edhe ata janë të krishterë, do të japin lavdi Perëndis që u gjendëm dhe i ndihmuam ose u tham një fjalë të mirë. Jerondi na thoshte se prindit duhet të heqin gradualisht zakonin e keq fëmijëve tyre, se i gjithë interesimi tyre duhet të përqendrohet tek ata dhe se prindit duhet i mësojnë fëmijët të përshtaten me të gjithë dhe në të gjitha situatat. Dhe kjo për faktin që të mos vështirësohen si përfundim kur të hyjnë në jetë me 1000 karaktere të ndryshme njerëzish që të mos i prishin marrëdhëniet të mos krijojnë armiq për egoizmin dhe vetkënaqësinë e tepruar. Kjo është pedagogjia e saktë, thoshte ai. Por kjo ndodh sepse kështu jemi ne dhe kështu e bëjmë fëmijën tonë. Domethënë jemi larguar nga e vërteta. Egoizmi nxori njeriu nga parajsa. Është një keqje e madhe. Njerëzit e parë, Adami dhe Eva, ishin të thjeshtë dhe të përulur, prandaj jetonin në parajsë. Ata nuk kishin egoizëm. Ata kishin dhuntitë që dha Perëndia fillimisht ku krijoi njeriu, domethënë jetën, pavdekësinë, ndërgjegjen, lirinë, dashurinë, përulësinë e të tjerë. Në vazhdim djalli i mashtroi me anë të lavdërimit, u mbushën plot me egoizëm, por ajo natyrorja e njeriu siç e krijoi Perëndia është përulësia, ndërsa egoizmi është diçka jo natyrore, është sëmundje, është kundër natyrës. Prandaj, kur i krijojmë këtë super ego fëmijës me anë të lavdërimeve, i afrojmë egoizmin, i bëjmë një të keqe të madhe, e bëjmë më të prirë ndaj gjërave diellëzore, kështu duke rritur atë e largojmë nga të gjitha vlerat e jetës. A nuk mendoni se këto janë shkaku që fëmijët humbasin, që njerëzit rebelohen? Është egoizmi që ja kanë rënjosur prindrit që në moshë të vogël. Djalli është egoist i madh, e osfor i madh, domethënë përjetojmë me osforin brenda nesh, përjetojmë djallin. Nuk përjetojmë për ulësin, për ulësia është e Perëndis, është diçka e nevojshme për shpirtin e njeriut, është diçka organike. Dhe, kur mungon, është si kur i mungon zemra trupit. Zemra i jep jetë trupit dhe për ulësia i jep jetë shpirtit. Me egoizëm njeriu është tashmë në anën e frymës së keqe, do me thënë rritet me frymën e keqe dhe jo me të mirën. Këta rriti të bënd të djalli. E bëri tokën labirint, që të mos merrem i vesh midis nesh. Çfarë është ajo që pësuam dhe nuk e kuptuam? E shihni si u mashtruam. E katandisëm tokën dhe epokën tonë në spital psikiatrik të sakt, dhe ne nuk e kuptojmë se kush e ka fajnë. Të gjithë pyesin ku katandisëm, ku po shkojmë, pse fëmijët tanë kanë marrë rrugët, pse ikën nga shtëpitë e tyre, pse hoqën dorë nga jeta, pse hoqën dorë nga arsimimi, pse po ndodh kjo? Djalli arrit të shtukte veten dhe t'i bënte njerëzit të përdorin emrat të tjerë. Mjekë dhe psikologë thon shpesh kur vuan një person: "A, ke neuroz? A, ke ankth?" dhe të tilla. Nuk e pranoj se djalli shtyn dhe nxit egoizmin e njeriu, e megjithatë djalli ekziston, ai është fryme së keqes. Nëse themi se ai nuk ekziston, është sikur të mohojmë ungjillin që flet për të. Ai është armiku im, kundërshtari ju në jetë, kundërshtari i Krishtit dhe quhet Antikrisht. Krishti erdhi në tokë për të na shtyruar nga djalli dhe për të na dhënë shpëtimin. Ti që në moshë shumë të vogël, që në moshën 8 vjeçare siç më the, hapën një hendek mes teje dhe atyre, dhe që atëherë jeton vetëm, nuk patën asnjë ndikim mbi ty. Mamaja jote e krijoi këtë situatë, një plagë që krijohet që në moment që ndronë më pas nuk ikën, në adoleshencë këto kryohen dhe forcohen, të gjitha regjistrohen brenda nesh dhe mbi ne. Sa më agresiv të jetë një fëmijë, aq më i ndjeshëm është. Më thua dhe mërzitesh se nuk ke kohë për lutje me fëmijë kaq të vogël. Por ta dish, kushdo që merret me fëmijët, është si të bëj lutje. Të mos i qortojmë, por t'i këshillojmë. Nëse duam të bëjmë diçka, së pari duhet të japim një shembull të mirë dhe më pas të ngrim duar drejt Perëndis në lutje. Të mos u japim shpesh sugjerime fëmijëve tanë, duhet të japim shembull të mirë, shpesh na imitojnë. Që të vegjël të mësojnë nga ju se si dashuria i bën të gjitha të bukura dhe na mbush jetën, edhe ajo merr kuptim. Çfarëdo që t'u thoni, thuajani me dashuri
dhe mbi të gjitha me gëzim. A rrezaton Krishti apo e vërteta brenda teje? Kjo shkon te fëmia, atje gjendet sekreti. Jerondi, tha dikush, nuk më dëgjojnë fëmijët, bëjnë çfarë të duan. Tani që kanë shkuar në universitet, kanë krejtësisht mënyrën e tyre të jetesës, vinë në shtëpi në mëngjes herët, ato mbyll derën e shtëpisime? A u bëre ti shumë e mirë që të bëhen dhe fëmijët e tu të mirë? Mos e mbyll derën, pavarësisht se në çfarë ore vinë në shtëpinë tënde, sepse nëse u mbyll ti, do t'u hap dyert të tjera Satanaj dhe do t'u mbasësh plotësisht fëmijët e tu. Prindrit janë fajtorë për problemet e fëmijëve. Të gjitha problemet fillojnë nga prindrit. Duhet që prindrit të bëhen shenjtorë dhe më pas do të shenjtërohen edhe fëmijët. Atëherë nuk do të kenë probleme. Jerondi i trajtonte me kujdes të veçantë rastet e fëmijëve të ngatëruar, ashtu siç i quante ai në mënyrë karakteristike. Ishin fëmijët me probleme të ndryshme psikologjike që zakonisht krijonin një atmosferë familjare të rrezuar nga marrëdhëniet agresive. Ai fliste për fëmijët e ngatëruar të prindërve të ngatëruar. Madje ai thoshte se problemet e ndryshme të fëmijëve kanë si vatër krijimin periudhën e shtazanisë, periudhë kur nëna nuk kujdeset të jetojë qetë me paqe shpirtërore dhe me lutje. Jerond, çfarë duhet të bëjmë me fëmijën tonë që është plot pasiguri dhe frikra? Ju jeni plotësisht përgjegjës për këtë, që nga barku i nënës i krijuat me marrëdhëniet e këqija mes jush, këto trauma psikike të cilat do t'i mbartë gjatë gjithë jetës së tij. Prindri duhet të kujdesen për sjelljen e tyre, qoftë edhe para fëmijëve të vegjël, dhe nuk duhet të mendojnë e të thonë, është i vogël dhe nuk kupton. Vini re një fëmijë të vogël, i cili luan me një arush se si e shikon nga lart deri poshtë çdo vizitor të ri që hyn në shtëpi. Brenda një kohe prej 2-3 sekondash, ky fëmijë i vogël, që ti nuk e llogarit, i ka studiuar karakteristikat e atij njeriu dhe e ka psikologjisur brenda dhe jashtë. As edhe një herë nuk duhet që fëmijët tuaj t'ju dëgjojnë duke u grindur apo edhe të ngrini tonin e zërit në njëri tjetrit. A është e mundur kjo i rond? Sigurisht që është. Edhe kështu si që po ju them, as edhe një herë. Kur njerëzit zemërohen dhe i natosen, del një fuqi e keqe nga e keqe që kanë brenda tyre dhe ndikojnë të tjetri. Dhe nëse nuk i thon asgjë, në një mënyrë të tillë ndikon sot prindi mbi fëmijën e tij. Kur shohin që fëmijët bëjnë çrregullime, shtrëngohen, mërziten e thonë, të mos i flas tani se mos e lëndoj, dhe ata nuk e dinë se kjo mërzitje është një traumë vdekje prurëse. E dëgjon fëmija im, traumë vdekje prurëse. Ti e plagos tjetrin pa folur fare, sepse shpirti në shpirtëror dhe në mënyrë analoge veproj forcat të ndryshme, herë të mirën e herë të keqen. Mendoni mirë për tjetrin, me lutjen tuaj, në përmjet Krishtit, ndikoni në mënyrë të favorshme të tjetri, mos mendoni keq për dikë, sepse atëherë ndikoni keq edhe tek ai. Jeron Porfiri fliste për fëmijën konfuz, janë ata fëmijë që kanë probleme psikologjike, për faktin se prindrit e tyre për shkak të marrëdhënieve të tyre të këqija, nuk krijojnë atmosferë të mirë në shtëpi. Ai fliste për fëmijë konfuz, të prindërve konfuz, madje për fëmijë të ndryshëm që kishin probleme dhe që rastisi që dhe unë vetë mendoja se e kishin nga prindrit. Ai thoshte se qysh nga barku i nënës së tyre kishin këtë problem, këtë konfuzion, sepse kur nëna ishte sazan, nuk u kujdes jeta e saj të ishte në rregull, të kishte qetësi, paqe, lutje, të merrte të pjesë në misteret e kishës. Jerondi na tha, me erdhi një nën duke qarë. Vajza ime 14 vjeç ka ikur nga shtëpia para 3 ditësh. Burri im do ta vras kur të kthehet. Çfarë të bëj? Fëmia juaj i iku për shkakun tuaj, i them. Silluni mirë me të. Nesër ajo do të vi, të keni ushqim gati dhe ujë të nxehtë për banjë. Është shumë e vojtur. Mos i flisni fare, ku ishe, pse ike e të tjerë,
sepse do të largohet prap, vetëm dashuri tregojeni dhe mos i flisni. Unë në nështrova jerondve të mi me besim dhe ata më silëshi me mençuri pa e ditur. Nuk dija as bravo dhe as nuk e kërkoja të kam thëm për më lenjen. Kur po dilja nga kisha pas lutje se më pëlqeu shumë, e pasha të duke ngrën një kokë rrushi e më pushtoj diçka. Dhe u me njerë hyra brenda dhe bëra një kafaz me sharta e rrugullova dhe kisha gëzim të madhë. Doja të tregoja nga gëzimi, por nuk guxoja t'ja tregoja Jerondit të madh. Ja tregova të voglit dhe e më qërtoj. "Kushtë dha lejta bësh?" më tha. Dhe ai i dha një goditje dhe e prishi kafazin. Prindrit sot i prishë fëmijët dhe ata nuk i durojnë dot qortimet. Jerondët e mi nuk më than kur bravo. Megjithatë, ata më donin me dashuri të shenjtë dhe jo me dashuri njerëzore. Qortoje fëmijën me qetësi dhe dashuri. I rrituri duhet të ndëshkoj fëmijën, po si do arrit të gjej brënda vete sa të ndjenjë që i nevojitit për të qortuar, qetësi dhe dashuri. Ati të dhemshur që e soli fëmijën e ti të sëmur të jerondi i tha, fëmija ju të shti mirë, po nga që i imponove shumë që të shkëlqente në mësimet e shkollës, a i nuk e duroj dot u thyje dhe pësoj pra u sëmur. Thuaj gjithmonë në vesh, në fund bëhet një lloj shtypjeje, dhe kur fëmija rritet fillon të reagoj, pra ti hakmerret në një farë mënyre babait nënës që shtypnin, ndërsa një është e përsosur të flas dashuria në Krishtin dhe shenjtëria e atit dhe e nënës, rrezatimi i shenjtërisë dhe jo i përpjekjes njerëzore i bën fëmijët të mirë. Mos i impononi fëmijët tuaj. Dobësitë e fëmijëve zakonisht vijnë nga prindrit që imponojnë fëmijët e tyre nga dashuria, sigurisht, po nga dashuria e thjesht njerëzore. Çfarë do që doni t'u thoni atyre, t'ua thoni me lutjen. Fëmijët nuk dëgjojnë me vesh. Vetëm kur vjen hiri hynor dhe i ndriçon, atëherë dëgjojnë ato që duam t'u themi. Lutja bëhet përkëdhelje shpirtërore që i përkëdhel, i përqafon dhe i tërheq fëmijët. Prindërve të tjerë që kishin probleme serioze me fëmijët e tyre u tha, a e patë se çfarë pësuat me fëmijët tuaj? E patë se ku arritët? I deshët, por dhe imponuat pa pasur shenjtërimin e nevojshëm për t'i mbajtur pranë Krishtit. Kur ishin të vegjel, i frenonit, kur i rritët, i prishët. Nuk duhet i luftoni fëmijët tuaj, por Satanan që lufton fëmijët tuaj, thuajeni pak fjalë dhe bëni shumë lutje. Ju arsimtarët mund t'i ndihmoni shumë fëmijët me lutje dhe shenjtërimin tuaj. Kërkoni hirin hynor që të vijë në shpirtrat e tyre dhe t'i ndryshojë ata. Mistikisht, pa e kuptuar, ju transmetoni ankthin te fëmijët dhe ndikoni te ata. Me besimin i kën ankthi, çfarë themi? Dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndis le t'ja parashtrojmë. Dashuria juaj të jetë e vërtetë. Mos i doni njerëzisht si që bëjnë zakonisht prindrit, sepse nuk i ndimoni dashuria në lutje, dashuria në Krishtin, kjo sjell vërtet dobi. Për para se të hyni në klasë dhe veçantërisht në seksionet e vështira, të thoni lutjen, o Zoti Isu Krisht, më shirona. Kur hyni në klasë, përqafojni të gjithë fëmijët me shikimin tuaj, lutuni dhe më pas, flisni duke ofruar gjithë veten tuaj. Fëmijët nuk duan imponim. Kur bën çrregullime, ti si nën, merr masa, por mos u detyro. Bën mirë që ua lexon shkrimin e shenjtë Biblën çdo ditë. Nëse ndonjë nga fëmijët e tu reagon, lëre. Merru me të tjerët, shkoni në një dhomë tjetër dhe vazhdo ta lexosh. Kur shkon në kishë dhe fëmijët e tu nuk duan të të ndjekin, mos u detyro. Por as mos i indiferent ndaj tyre. Thuaju, fëmijë, unë po nisem për në kishë, kushdo që dëshiron dhe mundet të vi me mua, tani ose më vonë. Këto fjalë t'ju thuash atyre dhe të bësh shumë lutje për fëmijët. Me lutjen tënde do t'u flasë Perëndia atyre. Mos i detyroni të bëhen të mirë me imponim.
Arsyeja pse fëmijët e disa prindërve të devotshëm kur rriten bëhen të pabindur dhe e lënë kishën dhe gjithçka dhe varpojnë diku tjetër për t'u kënaqur, është presioni që ushtrojnë prindrit gjoja të mirë. Atë Porfiri thoshte se interesimi babait të mirë për fëmijën e tij duhet të jetë i dukshëm, edhe kur fëmia rritet. Ashpërsohet dhe rebelohet e nuk e dëgjon dhe madje merr qëndrime armiqësore dhe të kundërta. Aty do të shikohet shkathësia, por edhe dashuria e një babai të mirë, sepse fëmijët derisa të arrin moshën e pjekurisë bëjnë shumë veprime të pa eksperimentuara dhe absurde dhe provokojnë prindrit, veçanërisht baban. Babai ngurtësohet ndonjëherë dhe nga pamaturia harron vendin e babait të mirë dhe bëhet një baba polici ashpër dhe i shkakton shumë herë dëm të pariparueshëm fëmijës së tij. Nëse fëmija i papjekur, ky i ri, e psikologjisë baban e tij se është vërtet një baba i mirë, se bën lëshime të mëdha dhe durim atëror, atëherë ky fëmijë derisa të vdesë do të ketë vazhdimisht në gojë babain e ti dhe do të thot, babai im ishte shenjtor, e njoha kur kisha mërzitë e mia rinore. Por një veprim të vogël çrregullie mos i kaq e ashpër, të kesh shumë dashuri, shumë dashuri. Atë Porfiri thoshte se prindrit duhet të kenë shumë kujdes me gjuhën e tyre. Ata duhet t'i bekojnë dhe të mos i mallkojnë fëmijët, sepse thoshte, dhe ndërsa fliste ngritë lehtë tuar dhe hapte gishtat, zemra jonë është një transmetues që transmeton dhe gishtat janë antena. Nga çdo njeri transmetohet bekime ose mallkime, bekim ose fatkeqësi, e mira ose e keqa, dhe tregonte një ngjarje që dinte. Fëmia na thot iku nga shtëpia e tij dhe shkoi të luante, ndërsa nëna e tij donte që ai të shkonte me gomarin në ar. Më në fund fëmia erdhi në shtëpi dhe nëna ishte plot i natë e mallkoi me një mallkim të tmerrshëm arkivol, siç thon gratë pashkolluara, i natçore dhe pasjellshme që jetojnë larg kishës. Fëmia mori gomari dhe iku, por rrugës ra nga gomari dhe i gjetën kalimtar dhe i sollën të vdekur në arkivol, ashtu si e mallkoi ema. Ajo shkulte flokët, por e keqja ishte bërë. Prandaj dhe ungjilli këshillon të bekojmë dhe të mos mallkojmë, sepse bekimi sjell të mirën, ndërsa mallkimi sjell të keqen, vuajtjen, fatkeqësinë. Fëmijët do të mësojnë nga prindrit. Mësimdhënia e etërve do të mësoj fëmijëve tanë për rëfimin, për pasionet, për të këqijat, se si e mundën shëjtorët vetën e tyre të keqe, dhe ne do të lutemi që të banoj brenda tyre Perëndia. Është mentaliteti keq kur dikush nuk e respekton natyrën e vetë dhe vishet, zbukurohet dhe sillet ashtu siç i ka hije natyrës së kundërt ose prindrit, nga që nuk kanë vajzë apo djalë, ose për një arsye i shtyjnë fëmijët e tyre në zakonet e gjinisë së kundërt, nevojitet kujdes.